Shikues të nderuar, mirëmrama. Ku ka ma mirë se emisionin me fillu? Jo emisionin, po vitin me fillu me njerëz të mirë e të respektun. Sonte me neve në sofër nana e madhe Elida Shasivari. Kurse në anën tjetër, një aktor shumë i ri, shumë i dashtë. Sonte me neve na ka nderu edhe nga Gjermania Besnik Imeri. A ke vetë Agen Xhemën se jo, sonte ajo? Ja. Jo? Nuk e ves Agen Xhemën. A ka gjemë më dolë sot mal me këshyrë, mos na ka prej në këshmolin. Jo, valla, jo, nga gjemë të na këshyrë përmes televiziorit, të të oj, gru në bo në kohë. Ta mos po na e prejnë kush. Ta këtu familja, atë pritën me përqafime, a me listë borxhlive. Ishin hi bën shitore, pa ishin hi bën të na A kishin shitore. A je adaptu me Agen Xhemën? Po. Se kogja i mërzim duket në pamje të parë, a jo? Jo, i but, i but. Qysh kalu për Vit Ri? Pata qef me nejt me këta tri deri. Ti me Agen Xhemën? Po, unë e mora Agen Xhemën. Po nuk mujnë me nejt, atë më shumë ti do më thonë te për ka nejt së vladhë, në duhet me shku me flej. Jo, na kemi nejt hala, aty kemi bo më adet. Je, në orë të tjera, i këna ngu vëlla s'livret të kosh. Publiku të ndoshur, ju duam shumë, faleminderit për mbështetjen. Edhe na ju duam shumë. Edhe një problem me nxik, ku me mësu mi bo qështu zemër. Problema, bre. Zemër, kone.